Mall për me këndue, titulloi dokumentari i transmetuar në qendrën njerënore Atelje në Bashkinë e Shkodrës. Një dokumentar kushtuar muzikantit shkodran Gat Çuni, që mbylli syt në moshën 30 vjeçare në burgun famkeq të Burrelit. Dokumentari tregon si u shua zëri i djalit shkodran në qelitë e burgjeve komuniste, dëshmia e vëllait dhe miku të tij si qelis në çastet e fundit të jetës, si u kthye në Shkodër këngët e Gacit nga bashkëvuajtësit e tij. Për shkak persekucionit në vitet e reja të rinisë të tij, të jetës tij, vujti, por edhe vdiq në burgjet e komunizmit Shqipnisë. Kuptohet ngjarja vjen sot nga ata që deshën që ta mbështesnin si një kujtesë për historinë e Shkodrës, historinë e tij, historinë e familjes tij, por edhe të shumë atyre të tjerëve që si ky vuajtën regjimin komunist. Shkodra është një ndër qytetet që ka vujt më shumë sistemin. Gaçuni pikrisht është një ndër ata që në moshë të re, pas një arsye, vuajti atë sistem dhe gjeti vdekje nga ai sistem. Kuptohet që mbështetja është normale, vjen natyrshëm nga qyteti i Shkodrës për ta transmetuar në qytetin e Shkodrës. Gaspri, një talent, sigurisht që diktatura komuniste është kundra zbukurës, jo vetëm kundra kompozitorve, muzikantve, po kundra poetve, kundra njerëzve të thjesht, mbi të gjitha ishte kundra zbukurës. Gaspri vërtet ka vdek në moshë të re, 30 vjeç, mbas shumë torturave që njerëzore, por është bërë edhe i pavdekshëm në përmjet muzikës, në përmjet këngëve të të bukura, që jo vetëm këndohen në Shkodër, por këndohen në gjithë Shqipërinë. Mendoj se kemi një, na del një detyrë, njerëzore, që emri i tij të përjetohet në përmjet një shkolla, emni rrugë, besoj si dhe ishte një ngushëllim qoftë për moshën e ti, qoftë edhe për familjarët e ti. Në fakt, Gat Çuni është, ose ky material dokumentar për Gat Çuni është në vazhdimësinë e një cikli me dokumentar që ka nisur të prodohen nga Fondacionin Kujto Albania, është Gat Çuni është i treti në të cikl dhe do ketë edhe të tjerë në vazhdimësi. E zgjodha sepse është historia e tij është shumë prekse, është i ri që ka vdekur në përburgje, edhe është një ndër ato skenare më të mira për t'u qasur rinis në këtë lloj mënyre për t'i mësuar atyre se cila është e shkuara jonë komuniste. Historia e një të riu, siç ishte kjo e Gat Çunit, është besoj qasja më e mirë për t'ju ofruar të rinjve që të kuptojnë të shkuar. Dokumentari do të vazhdoj të shfaqet edhe në datat 17, 18 dhe 19 janar, i cili duhet të ketë vëmendjen sidomos të rinjve shkodranë.